Miq, ju përshëndes. Jam Mihane Stapa, jetoj në Kalush, një fermë të vogël, edhe mbashtroj 20 krelo, edhe jam munduar të marr kredi te banka, te BKT-ja, sepse unë doja të bleja 20 orë dhe atë e mora. Na ndihmoi shumë BKT-ja. E falenderoj, edhe ju uroj punë edhe suksese gjithmonë. Unë jam Petro Kulas, vin nga zona e Roskovecit, kam punuar në emigrim nga 91-shit deri në 98-ën, ku kam ushtruar një zanat që unë ushtrojmë sot pastiqer dhe furçim. Në 98-ën kemi hapur biznesin për herë të parë në Roskovec dhe kur ra epidemia, ne u ndiem edhe pak vështirë nga ana ekonomike dhe u drejtuam bankave. Me mendimet që ne kemi, pretendojmë që të bashkëpunojmë me Union Bank, duke mbyllur këtë fazën e parë të investimeve. Mendojmë që investimi i dytë do jetë pothuajse po i njëjtë. Falenderojmë Union Bank për ndihmën që na ka dhënë deri tani dhe shërbimin që na ofron. Timak ka 6 vjet që operon në tregun shqiptar dhe atë ndërkombëtar. Është i vetmi prodhues në Shqipëri për superstrukturat si autoambulanca, zgjer fikse, automjetet të blinduara dhe i gjithë mjetet e tjera të lëvizshme. Financimi që kemi marrë nga Union Bank na ka ndihmuar në implementimin dhe zbatimin e disa projekteve. Shpresojmë shumë të vazhdojmë bashkëpunimin të ardhmen dhe Timak të shtrijë aktivitetin e saj në gjithë botën. Unë quhem Nimet Musaj, jam administratori dhe pronari i fabrikës Pizzari. Kemi mbi 25 vjet në treg, operojmë në sektorin e fasonerisë, jemi dhe vazhdojmë të jemi mushkria e këtij qyteti për punësimin. Normalisht nga viti në vit, duke rritur teknologjia, jemi sot në një stad tjetër të zhvillimi, ku energjia ka qenë problem si gjithandej në gjithë Bashkimin Evropian dhe në botë. Ne kemi pasur një bashkëpunim dhe një zgjidhje me një nga bankat më të rëndësishme në Shqipëri, ku jemi financuar për portalet voltaik. Është kënaqësi për ne që do të ndjejmë efektin e këtyre paneleve voltaik. Normalisht na jep garanci për të ardhmen, për një siguri për këta punonjës, për ne dhe për Bashkinë e Qytetit Patosit. Ju falenderoj. Përshëndetje, unë jam Ridvan Brakaj, kemi 7 vite që merremi me kultivimin e lule shtrydhes, si që shikoni këto janë serat, ne kemi filluar me 2 dylym, pastaj kemi bërë 7, pastaj kemi bërë 10 edhe sot janë 3 hektar lule shtrydhe. Për t'i qarkulluar mbjell edhe kultura të tjera dhe shalqi, edhe spinaq. Tregu është eksport i jashtëm, deri diku jemi shumë të kënaqur, edhe pjesa që është marrë kredia ka qenë për të blerë një plasmas sa më të cilësor edhe për të trajtuar bimën në mënyrë sa më natyrale, sa më bimore.